Familie Sati, Shombetati, the Jit Pasitavati, the Jitin Rumana Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Cuma günleri şahı nevazı batıdım ya Jit Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Cuma işte Jit Parşirası dedi ki işte işte hadith fiyane peygamberi aleyhissalatü selam ki potenson kushtet e fes islami të cilët i jetë përpërëtuare në Kur'anit Pamelar. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem thasë, Funi e l'Islamu ala khamset in shahadetu, en la ilahe illallah, rikamu salat, wa idari zeka, wa haqqi l'bejt, wa sallu i ramadan. Feja islam, është ajo fe, e tina është ngritur mbi 5 shtylla kryesore. Dhe se cila shtirë e kësaj fesë është e mbarur prej tjetërës. Që do të thotë se të gjitha këta shtilla e mbajnë njëra tjetërën dhe formësojnë islamin në përgjithësi. Dhe pejgamberi alayhissalam tha se shtilla e parë e islamit për të qenë njeriu besimtar musliman është që të potencoj shahadetin dhe t'ja di kuptimin asaj dhe të punoj konform asaj që është duke e shqiptuar. E nuk guxon që të ndodhë e kundërta e asaj që ti e shqiptuar me zemër, me gjumë, të ndodhë e kundërta e asaj që ti e thua me fjalë. Pejgamberi alayhis salam tha se shtylla e parë është shahadeti që do të thotë eshhedu en la ilaha illa Allah wa eshhedu anna Muhammad rasulullah. Të dëshmosh me zemër e me shpirt se nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Dhe të jesh i bindur në këtë, edhe mundësisht që të krijosh një imagjinat në zemrën tënde dhe në mendjen tënde se Allahu vërtet është një dhe nuk meriton askush tjetër të adhurohet përveç Allahu Xhelleshanu. Të krijosh një imagjinat në natyrë duke menduar dhe imagjinuar dhe duke perceptuar çdo gjë që sheh në këtë dunja dhe të krijosh një bindje në zemër dhe të thuash se vërtet Allahu është një dhe ai është i plot fuqishëm që e mban këtë tokë dhe qiell dhe gjithçka që ka në tokë dhe në qiell dhe gjithçka që ka mbi tokë dhe në tokë, mbi qiell dhe në qiell. Ai është krijuesi absolut Allahu Xhezeshan. E tjetra është besimi, deklarimi me shpirtin dhe me zemrën. Të duash njeriun shumë të rëndësishëm që e ka parë njerëzia që ka ekzistuar në një periudhë kohore dhe e ka ndryshuar gjithë botën dhe rrugën toksor me inspirim nga ana e Allahut, ai është pranë Muhamedi alayhi salatu wassalam. Dhe është pejgamber i fundit prej pejgamberëve që ka shpall Allahu Xhelleshanu prej Ademit alayhi salam deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është vula e parë pejgamberëve. Këtë bindje askush dhe asnjëherë nuk duhet të luhatet njeriu dhe këtë bindje gjithmonë kur ta dëgjojë fjalën Muhammed besimtari musliman të thotë Allahumme salli ala Muhammed. Që t'i qoje selat, t'i qoje salavat, t'i qoje përshëndetje pejgamberit të ti Muhammed alayhi salatu wassalam. Sepse këtë e ka merituar ki pejgamber pasi që emri i ti është shkruar edhe në dyrë e xhennetit. Ademi alayhi salatu wassalam nga gabimi që ai e bëri ju drejtuan me lachet dhe i tha lutja Allahu Xhelleshanu për hatër të Muhammedit ma fal gabimin. Dhe Allahu Xhelleshanu ja fali gabimin për shkak se
e potencoj apo i tha për hatër të Muhammedit alayhi salatu wasalam. Ademi alayhi salatu wasalam ishte jetuar shumë më parë Muhammedit alayhi salatu wasalam. Dhe i tha Allahu xhaleshanu, ki me siguri do të jetë një njeri shumë i rëndësishëm për ti o Zot, dhe për hatër të këtij emri ma fal gabimin që kam bërë. Dhe Allahu xhaleshanu vërtet ja fali gabimin. Muhammedi alayhi salatu wasalam ishte i dërguar pejgamber dhe ai pranoi një inspirim nga Allahu xhaleshanu Kur'anin fabular që përmes Kur'anit ai krijoi shoqërinë e tij dhe më në fund edhe krijoi edhe shtetin e tij dhe kështu me radhë ai funksionoi bashkë me Kur'anin dhe thonin se Muhammedi alayhi salatu wasalam ishte një Kur'an që ecte në tokë i gjallë. Ky Kur'an është i gjallë që ne e shohim, por duhet të lexohet që të gjallërohet dhe duhet të lexohet që të praktikohet. E Muhammedi alayhi salatu wasalam ishte ai që e lexonte dhe e gjallëronte me shoqërinë e tij, e gjallëronte edhe në jetën e tij derisa ai edhe e kaploi vdekja. Këtë besim absolut besimtari musliman nuk duhet të luhatet me të. Kjo është sharti i parë i fesë islam. Në qovë se këtë e ke, atëhem pasojnë gjërat tjera. E tjetë janë pas kësaj, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, wa iqamu salat. Pasi që ti pranove se Zoti i është Allahu, dhe Muhammedi alayhi salam është rob dhe i dërguar i tij, atëherë ke për obligim që të falësh 5 kohët e namazit. Pas kësaj ke një obligim tjetër që jo çdo kush e ka këtë obligim, pasi që ata që kanë pasuri e kanë për obligim me dhënë zekatin. Të tjerët e kanë obligim për të shkuar në haç. Mirë po, jo çdo kush e ka obligim këtë, pasi që nuk janë të gjithë të pasur. Edhe që si e i pasur e ke obligime dhe haqë, kryje e haqë. Pastaj në fund është vasomi Ramadan. Në që se ke pranuar Allahun fuqi plot, dhe ke pranuar e ke dëshmuar Muhammedin alayhi salam si rob dhe i dërguar i Allahut, atëherë ke obligim që të agjërosh muajin e shenjtë të Ramazanit. Pes kushtet e fesit të ata dëshmia se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, Muhammedi alayhis salam është rob dhe i dërguar i tij, e dita është falja e namazit, e treta dhënja e zekatit, e katra shkuarja në haç ku ka mundësi, dhe e pesta është agjërimi i muajit që i të Ramazan. Kjo është islami që Muhammedi alayhis salam me këto 5 fjali e ka rrumbullaksuar islamin në përgjësi. Në qovë se je praktikues i këtire 5 shtilave të fesë islame, me siguri se gjithë jetën tënde do të kesh në vijë të drejtë në rrugën ihdinas siratal mustaqim, në rrugën prej atyreve të cilëve ti do të jesh i shpëtuar në këtë botë dhe në botën tjetër. Do të potencojt një hadith për nga mbejnë dhe alejnë sëllatë vë sëllam që të regon për plerën e agjerimit dhe Allah për nga mbejnë i tito men sëmë Ramadan imanën wa ihtisaben gufira lehu ma të katë dhe me mëndëmri. Me këtë hadith do të përfundoj. Do të për nga mbejnë alejnë sëllatë vë sëllam kush e agjeron mua e shenjë Ramazan me imanë, me bindje, me dashuri dhe mundet e me knasi, duke e përjetuar këtë agjërim, me shpirt dhe me zemër, duke e përjetuar atë me ejtje dhe me ushqim, duke e përjetuar atë me uri, dhe duke e përjetuar me adhurim këtë agjërim, me bindje dhe iman të plot në Allahun Xhaleshanu, me ihtisaben, ihtisaben vjen nga fjala hisab. Dhe bërë hesab, jo veç me agjëru, të bësh hesab se je duke agjëru,
De kur ban hesab seyir ugarilo, e ban hesab ende fiyadet çepoyzo. Kur ban hesab seyir ugarilo, e ban hesab ende veprat çeye duge vepro. E vesh hesab tapun. Sertiye duge bar ibadet, sikur seyir duge ufal namaz, dhe nuk ban dënje gjest jashtë regullit të namazit, ashtu nuk duhet të bësh dënje gjest të keq, apo të nditur me fjalë gjatë agjerimit të muajit që të bësh me hesab, se ti o musliman, unë, ti dhe ai, ajo, ne ju ata ato, agjerojmë muajit e shkërëtaj dhe kemi kujtis për me hesab, se nuk mos të apëllim këtë agjerimin tonë që jemi duke. Në qovë se ne agjerojmë me iman të plot dhe bëjmë hesabe mirë se jemi agjeru shumë, gufira lehu ma të këtë të në minë dhe në minë, të të falen të gjitha gjunahet e kaluar. Knasia më e madhe është kur falen gjunahet. Knasia më e madhe është kur falen gjunahet për arsye se ti lirohesh në aspektin shpirtëror. Ti lirohesh në aspektin mendor, logik. Ti lirohesh shpirtërisht dhe ndjen veten shumë të fuqishëm. Ndjen veten me energji pozitive dhe mundohesh që vitin deri sa të vijë vitin tjetër, agjërimi tjetër, Ramazani tjetër, ti këtë energji do ta bartësh me vete. Dhe me këtë energji, me këtë agjërim që ti agjërove me iman dhe bëre hesab, e merë një mësim jetër tante që gjithmon të jesh në këtë drejtim, në këtë aspekt, ta jetësh jetër tante për të qeni kënaqën në aspektin shpirtëror. Të gjithë ne kërkojmë qetësi shpirtërore, të gjithë njerëzit në botë kërkojmë qetësi shpirtërore, trupore, mentale dhe fizike. Dhe këtë ne si musliman e kemi dhe ne jemi duke realizuar në këtë muaj të shenjtë Ramazanit dhe shpresoj që me ndihmën e Allahut të gjithë ne të jemi të qetë në aspektin shpirtëror dhe në aspektin fizik që të jetojmë të lumtur në këtë dunja dhe me anë të lumturisë të kësaj dunjaje dhe bukurisë të kësaj dunjaje të fitojmë ahiretin që është i përhershëm që ka fillim dhe mbarim nuk ka asnjëherë. E lutim Allahun xhaleshanu që për agjërimin tonë Allahu xhaleshanu na shpërblej neve dhe gjithë muslimanët me xhenetet që janë të përgatitura për besimtarët muslimanë. Dhe lutim Allahun xhaleshanu që të gjithë neve dhe muslimanët në përgjithësi na fut në derën e quajtur Rejan, ku një thirës do të thirë dhe do të thotë, ku janë agjëruesit, dhe ne do të ngritemi në kamp për të hirë në atë derë. E kur të futen të gjithë në atë derë dhe të shikojmë knasin asaj derë dhe mbrëmësinë e saj, atër do të mbillet kjo derë dhe askush tjetër do të hirë në derë përveç se agjëruesit, të cilët do të jetojnë përgjithmonë me gjitha bukuritë, dhëmëtit e mdhaja që gjithën në atër që ne. Lidhja një fatja. Bëne, kam e një të bërë.